Какой экуменизм? Семья. Семья. Какой экуменизм? Семья. Семья. Tady tu je mi nějakého... Jo, ještě na nějaké stávě. Jo, je mi nějakého... Brába. Jo, godina. Rybaruar, ještě potřebujeme rybarine na jas, rybaruar, dít rybarine na mjendet me brunsme, të bashta. Atje fondi, se doni të shkoni, në më pishojnë, në në dhe ka ardhur, Në lartë poshë. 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 Në lartë Brenda e ka filluar financimin, ka dhe që kjo është një salë në timi në këtë godinë, është dëse dysh, ka një akos atire në këtë salë në timi, edhe brenda një, por sa ka filluar të sajtë të ketë në timeve, ka filluar në apartamentet të nga kalet e shqipërme, që janë të bëndurë për të vrindë poshë. Në më në bjene dhe përbashtat të... i ka të mbaruar. Këto janë 22 apartamente. Kanë aplikuar për poshëm për bonusën që rrasë vetëm 11. I kushtot që kam dhe të vlajë, i kushtot kam dhe të mbaruar. Dheri dhe fitur një 68 leje që janë të apravuara. Në 156 për tjesa që janë bërë, që të rrët janë të përmëzurë. U për përmëzurë, për përmëzurë, përmëzurë dokumentacioni, a i më tepër ajo që dhe është faza finale, ajo e projektit. Si. Si. Ky është një apartament i dëmtuar. Në ndrojnë muri, ka dëmtuar. Kërë më rëmë? Kërë një pëja, përse në. Kështë ka radio, të tjerë? Këtë në lejme. Për një dhja, shumë një. Po vedem se duhet me i thonë gjithë që të bëjnë aplikimin tek aplikacion e shpjejme, sepse është të mëzdoshme që të mbyllen aplikimet dhe i ndatën 8. Dhe... 28 dhe dhe në datën 8 ne duhet përgatisim të gjitha dosjet në bazit bëhet dhe vlerësimi nga bashkit për të pasur një pamjet plot të dhënave edhe për donatorë sepse për ndryshe procesin nuk mund të avancoj më tutje për asë këndë që nuk bën aplikimin. Pra, gjithë kush që ka një dëmtim të cilit do nivel, është i konstatuar, por duhet të bëj aplikimin vetë, si pas gjithë kuadrit ligjor që kemi përcaktuar, dhe si pas kërkesës për financimin e ndërtimit,
Dhe prandaj janë bërë rreth 20 sa mijë në total, po në total për gjithë perimetrin, por ka mijëra të tjera akoma që duhet të aplikojnë. Prandaj po shfrytëzoj rastin për ata që na ndjekin që të aplikojnë tek shtëpia ime. Kështu është, mjafton të shkoni në Google, shtëpia ime, bëni aplikimin. Nëse keni dokumenta, bashkisni dokumentat, nëse s'keni dokumenta, ka një opsion aty që nuk kam dokumenta, s'kam pronën time, se kam shtëpinë të hipotekuar, se kam të legalizuar, gjithë. Në punëtorët si kemë që e mëngesën, kemë që e Si janë juristë. Ka e pinë kafe me letë e babës, që i pinë bretë. Kjo pjesë ka një duke pa mbaruar, dhe pjesë e kështë në në... Mirë shumë. Ndërkohë ka filluar edhe procedura e vonës që tjera në shumën e dytë. Një pjesë e mirë që qytetarëve janë të interesuar dhe po interesohen që të punojnë në apartamentet e tyre, ata që kanë të ndosë të këtyrë në rëvillime me shumësimet e tyre. Për të kesim në Nëse po është rëndësishme shumë aplikimi, sepse me aplikimin do t'i japim një dëmshpërblim si pas shkallës dëmit për saktuar, dhe pra daj duhet aplikojnë. Se më duhet të kemi parime që mund të pushtojnë pak, por sa do pak, prapë për familjen nuk janë asgjë, që që ne do të bëjmë një mështetje për të gjitha nivellet e dëmëre, si pas disa që kemi aktuar bashkë me për njërë. Unë më bërë. Vëllëm të të gjithë në zhonë shumë forë që që kam sotë. Dë gjithë aktuar, dë gjithë të shkojnë, shpim shpijet, i kërkojnë, të nëzisin këta që nuk kam bërë aplikimet, për aplikimet që në shpijet ime, se kjo është shumë të rëndësishme. Panoramat i lejmë për her tjetër, tani kemi punën, se panoramat kanë kohë, presin. Bashkisë, rjeti i njësive, edhe rjeti unëtarësh për vërë të punë. Për qëfar? Unë jam Nuse Martin Shkodrës, ju kemi quar në Itali për kurim, a i është shumë mirë tani edhe unë i falenderoj shumë. Shumë falenderit. Shkuar. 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 Shkuar.
Po po mirë fjalë, çfarë ka mundësi ja bashkë. Si, ai i hirë. Ni në banor të pallat. Shi shtëpia më mund të bëj çfarë. Po, po ta ku punon, po ti. Mbrena jo, zoti komunist. Po unë isha mbrena. Mbrena të shtëpia ime ishte. Nuk e di kush është shtëpia jote, po ku punon. Ti të shtëpia ime. Po do vi rradha, po zgjaku nga lart bosht, do vi. Zoti komunist. Po mbrena jo. Si mbrena jo, po mbrena isha. Ato tullat janë për të sot, zoti komunist. Fal. Ato duhet ti patjetër. Po zonj, isha unë brenda dhe pash punime për këtë. Tani që tani që flas. Ishte brenda ti po me vek, ai ka bërë me korridorët. Jo më zonj, isha në apartamente për këtë. Ne kemi licencat vetëm janë. Po drumi pallati është mbushur me ujë. Kat 11 janë tonelata hekura palestra. Ne kemi shumë janë mbushur me vllaç. Asnjë si ka vënë plumb që na ka ikë pallata, sa ikë tash kush na jep garanci me fut fëmijët brenda? Jo. Qose dikush na jep me firmë se pallati është i sigurt, i fut tre fëmijët e mi brenda edhe atëherë. Jo këtu. Ne kemi firmë për gjithë. As ti as unë si jemi ustallar. Jo po. Mos bëj ustajin. Lëri ata bëjnë ata që e kanë për detyrë. Dhe lejet prandaj nuk janë dhënë të gjitha, po të gjitha lejet që janë dhënë sipas standardeve dhe kontrollohen sipas standardeve. Nuk po të them e pash vet atje. Ju falenderojmë për këtë punë. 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 Momenti që vjen ti. Edhe një herë. Ku ikën ti? Tani vjen keq tani, nuk është momenti i vjen se nuk bëhet kjo mëna ditës. Mimi normale që zbëhet, unë nuk të më dojë fare. Rrumë në rrimë mushu me ujë, palestra e më tonelata. Edhe njëherë. Êshtë një supër me tonelata he e grasipër. Edhe njëherë, nuk e di palestra dhe nuk shkova në bodrumë. Po them, bëhet nga fillimi, bëhet nga lartë poshtë. Më pari. Po do një dhe një tjede, po them në e krudëm. A ka mu si të lësh punojnë dhe ku të bëjmë punën, të thuj... A ja bini firë që palatë është sigur të para koma, ata janë ishin katë pesë, dhe po vi poshtë. Kreu i balkoni tim është qartë turma. Tanë nga i po jem bush me shkun, edhe po i hetë sufa ti. Tanë unë si mund t'ju atë. Pa i po e unë e kam pare dhe e kam filmuar atë. Falë, po me qëfar kam bushi, me qëfar kam bushi. Pa i po i hetë shkun, ma akë kostatimi thot që unë i kam edhe akë kostatimi thot që ajo duhet të jetë. Është i pa banushëm, po i riparushëm që mu natura duhet t'i dhe i pa banushëm, po i riparushëm. Të lutem, pa unë si mund t'i fuzur kanë të fëmijit. Po të lutem, mos kjo është punë inxhinierës dhe një necim inxhinierës. Ti si e dallon inxhinierin kur e shef për shkakun? Si e dalloj inxhinierin? E njoh se unë jam mjasë. Ah, e njeh inxhinierin nga lart. Si çka kanë inxhinierët ndryshe nga ne të tjerë? Është me ngjyrë. Është me ngjyrë. Ai ka punë. Ai ka punë.